Mi mondják, hogy fölülök, igen, érzem. És tűzétem. Sok tánc imézőm, kézőm, és jól így, ez a me pakét energiín, de me bár, csipé jámsőt. Szegem energiín, vis para kamíra. Ég rám szóval, de dél mi rá. Mas kamíra, kemé energi, po szegem itt mírsz. Já, iszik, mondod, thak, kom shumë fat, thak, po e kom të kesh. Na këra shumë energi, po e kem të kesh. Dea, kombet verore jënë të organizu, tashmë është sezona që veç se ka përfundu edhe cikli mësimore dhe fmi tash dojnë pak me u largu prej aktiviteteve mësimore dhe prej asoj që ka din me i mërzi, din me i lodh, din me i stresu, edhe një pjesë që ata shumë e dojnë, unë e di që në kombet verore. Hajde bëne verti. Definitivisht, hajde bëne virte, është dhe më thonë slogani për kampe verore që na i kemi këtu në Bëne Vetë Prishtina. Që përmene ti, është qaj e periuda që kritë fëmive se pëllirun për aktiviteteve të tyre rutinore që në ashtë ta gjatë një vitit akademik ka ta i kam për cilë, edhe është një fazë, dy mujore që ata ka në kumë për me shiu dhe me bu gjona që aty një pëlqenë, e është një vend shumë i përshtatshëm që mu bashkan gjitë në kampe verore në Bëne Vetë. Na kina me startu me kampe verore që është nga data atit kërëk, edhe një mirë që ka rjeti Bëne Vetit që tash jemi përshënojmë dhe djeqarin të unë të parë si gjashtë qendra në kretë Kosovën. Kemi me startu me 7 kampe me temat të ndryshme, në mënyrë që me pas se cili fmi hapsiren e ti për marë dhe me eksploru fushat të ndryshme. Ndër këto fushave se që na kemi planifiku që mi pas aktive gjatë të kampeve verore, jam për shembull fushat astronomisë, fizikës, historisë, sportet, edhe gjithashtu edhe të teknologjisë robotikës që na vese në Bëne Vetë i kemi. Mirë, sa ka vend për sa fëmijë dhe qysh bëhet aplikimi, a ka do më thënë ndaj, është me pagesë, a është kush vjen i pari, hynë në kamp, a i vision antarë të Bëne Vetit? Po, ta është kejkë na regjësimit i kemi të hapër na për të gjithë fëmijët, a jo pa tjetër se vendet janë të limitume për shkak edhe të hapsirës edhe të logistikës, kështu që për gjithë fëmijë që vëse rezervojnë vendet sa ma herët, nëse cilin kam që atyri jo pëlqenë është aqë ma mirë. Njësan shumë i mirë është që në kritë rjetën e Bëne Vetit që na ndodhe me aktualisht duke përfshi këto Gjakovë, Prishtinë, ka qenje Kamenicë, Mitrovicave në Pekan, më organizu kampe për kritë fëmijët e moshës 5 deri në 19 vjaç, kështu që secila qendri ka temat e ndryshme, varsisht edhe preferencave të fëmijëve që secila qendre ka pa dhe ka observu gjatë një vitit akademik që na edhe në Bëne Vetë i kemi klasat me fëmijë, edhe si rrjedhoje këtyre observimeve dhe diskutimeve tona të përditshme me fëmijë kena arë në rezultateve në definimin e temave, kështu që aplikimet janë të hapëna në secilën qendër, ku mundën me gjetë në rjetët tona sociale apo duke na kontaktu në secilën qendër, edhe mundën me bo pjesë e kampit të tyre të preferuar. 5-11? Po, 5-11 gjatë. Po që ona unë se më ka rritë qitë. Shka i s'ka ka 13 ka po. Që i s'ndatë ma një kjo përse aktiviteteve javore ose ditore për fëmijët dhe grupë moshat e ndryshme? Tash, Irzan... Se po përse që një fëmijë 5-10 nuk mundet me i pas interesat e njëta me një fëmijë 19-vjeçar? Tash, aktivitetet janë përmënej që i përshin grupë moshat për 5-19-vjeç, mirë përna e me mundu që edhe pse tema është një avore, për shambull për e marë eksplorusit dhe galaktikës që i kemi temën e parë të kampit, ajo ka me zonë nga hënja dhe rritë prantën dhe aktivitetet ka me qenë të përstashme në bas të moshës të fëmijës. Kështu që ti ndër temat të tjera të kampeve që na e kemi, po startojmë me kampin e dy që kena uftim në ko, është një ndër kampeve që bashkë me fëmijë kena me eksploru epokat të ndryshme të historisë. Masani kena me vazhdu me Bëne Vetë MasterChef, është një ndër kampe që fëmijëve viteve të kaluara ju kalon shumë përshtypje. Të kisha ardhur dhune. Definitivisht. Se më mësu me gatua, po më mësu sa në përushim. Jo, do të thonë tamam, më mësu kështu të artin në kuzhinë, edhe fëmijët më bu ata kuzhinierat edhe më arrit me përvisu shkasi të reja. Po vazhdojmë tutje me laboratorin e studirave, është një ndër kampe që kena jena mundu me përfshi fushat si fizikë, kimi, biologji, e krejt këto, që fëmijë nga pak me prek spisë të cilës edhe me po se qka pjo përqenë mas shumë të edhe ku përgjenë edhe fakt edhe vetën e tyne. Mas anina kena festivalin e filmet, është një ndër kampe që fëmijëve se kanë unjof pak me botën e filmet, edhe aventura sportive, për viteve të kalu me bagi fëmijët ju ka pëlqy shumë aktivitetet se qka buhen rrë sporteve, qysh ata me ardhërin në përfundim edhe mu bosh vill e lojra.
grave. Edhe në fund, po më në bënë vetë Prishtinave, se kemi tash e 7 vite që jemi, e kemi, dhe më thonë, kampin jo avastimet. Na mundohme që fmit, kushdo që do më bo pjesë me ardhën me pa, se qka teknologji në bënë vete, qka mësojnë për me qasaj teknologjie, qka mundeme me kriju, edhe në të njëtën ku, mundeme me thonë që besi cilit kam fmit, kam me pas mundësi që me shprej kreativitetin, kuriozitetin e tyne dhe një kësish me mësu afsi praktike. Mm-hmm. Prej të hanës deri të premten është kampi nga ora sa? Kampet janë me tema javore, ato startojnë nga ora 8:30 edhe janë aktive deri në orën 2. Mirë po na kemi edhe pjesën e qëndrimit ditor për fëmijë kush doan për shkak edhe të orarit pak të prindërve, cilët edhe ata janë në punë edhe jemi munduar që me kon sa më fleksibël edhe për prindërit që ata mos me pas se lashe ku milion fëmijë pas orës 2, ata mundën me qëndru kush do që dëshiron deri në orën 4:30. Mm. Që më besoj që këtë vetë jemi mundu që me tjenë shumë a bashkënusë me prendë po, edhe me pasë të ku është edhe nevoja prenderve që me mujtëve na me ofru. A e në kitë këtu tema në krejtë qytetet, a disa tema e në vëshë për disa qytetet? Po, ta është këtu që i përmana one, jam vetëm për Prishtinë, mirë po tematika për mene e kampeve është me qitë fokus, zë më thanë, është eksperimin e shkencës, artit e këtu, dërka është temat jenë të ndryshme në Sicilën qëndër. Që përmana arsua kjo është se fëmit kam preferinësat e tyna dhe jena mundu që në Sicilën qëndër me qenë ta me preferinësat e fëmive që shna e kemi vrejgjat observimet. Kështu që kjo dalën edhe varion edhe në basë të qendrave të tjera. Cila është mosha, tash e dim që është e lejume prej moshës 5 deri në 11, mirë po cila është mosha që ndër vite është ma tepër e interesume me marë pjesë, sepse pas që të përfundon cikli mësimor, ka një pjesë prej tyre që zgjedhin do shta heq mësë më mirë me asë një aktivitet, se vendosin vesh me pushu. E vërtit, pri observimin tonë që a kemi po adri 7, e vrejna këto moshat 5 dhe në 7 vjeq kanë ma te për interesën për mu bashkë në gjithë. Ta që halo s'kanë hinë cikëllë të mirë të mësimit. Nga pri shkolla halo. Definitivisht. Po, nuk mund të me përja ashtu dhe pjesën tjetër të grupë moshës, dhe me thonë 7 dhe në 10 vjeq, po e kemi vrej që fokus matë kanë kjo mosha pi 5 dhe në 7 vjeq. Që është pak ndështë edhe ma e vështirë me edhe për prendrit me ilonë fëmit vetë, sidomos në qëtë moshë 5-7 vjetë, ndërka që ma ndekë jenë ma të rritu në dinë me i marë të vendime dhe vetë. Që ta mas të leti, vëllat, se që ta të lodhin mas shumë. A me ka më në kështë me eksplikuru. Sa ma të vëzhet fëmit, ma shumë ki qëfë më smi pasë. Nuk e di kek për ju, va, veç. Dhe jasë me dëgonë këtë tajtë. Unë më nejë që bashkë është një moshë që fëmijë kështë dojnë të amën me eksploru edhe më nejë që të amën një fazë që mundëme me ofru një mbështitë se qka dhe me identifiku se qka pjo pëlqanë. Se qa është forma ma e lejë që masa njëna fëmijë të din qka pjo pëlqenë edhe dojnë me vazhdu me ndjek qatë rukëtem të tyna. Jo shumë e mirë se, dëmë thënë, problemet kryesore për prindë që janë në qatë të mosha, janë qysh me mbajt fëmijët i largë telefonit, se ma e leta është, dëmë thënë, kur t'ja nisinu zdinë qa me bo verës, kam problem, prindë të një friksohen milion vetë me dalë në mahalë, që është prapë kapim, du një milion me dalë vetë mahalë, me shështnit vetë, po, zdoj milion vetë, kështë që veqe epi një telefon edhe mbesin të nditën, kur s'kanë mësim, problem shumë i madhë për prindë që ka me bo me fëmi. Në më thonë, ku mi dërgu, kështë që kompet që jenë kanë shumë zgjidhe mirë, të veqë zgjasin nga një e ova, po jo? Tash, fëmijët mundën me bo përgjithën e tyna, na nuk e kemi të kufizum nëse një fëmijë dhënë me marë pjesë vetëm një kampët ose ma shumë. Arsia pse është kjo javore, është edhe pak si rrëdhuje pushimeve, agendës e prenderve dhe fëmijëve se qka ata kanë. Mirë po ata mundën me bo pjesë qoftën dhe në 3-4 ose 7 kampe që na i kemi aktive përgjatë për thuaj se 2 mujve të muajve të virës. Qështë janë qmime dhea? Tash na jemi mundu që me shku dhe me thonë në bazë edhe të pëmënej të trigot që vëtëse ofronë, na jemi mundu që me rujta atë kualitetin tonë cëllë na vëtëse ofronë në bënë vetë. Qëmimet në bënë vetë qëshimet të prikurimet të habërve se janë të njëta, nuk është që kemi ndryshu asgjë, mi po jemi mundu që me rujtë kualitetin që na vëtëse ofronë edhe se cili fëmi që botë pjesë e kampet me mujtë me përfitu eksperiencen e ti matë mirë të mënë shma. Okej. Mirë shumë pra, përveç këtëre, Bonaventi ka edhe kurse, dëmë dhënë, tregull ta që janë gjatë edhe gjatë vitit shkollor.
që i mbonin kitë këto qenda, do më thonë ishte edhe njëherë, Prishtina, Kaçaniku, Peja, Gjakova. Gjakova edhe Mitrovica, Peja, qëto. Okay. Në të nxarë qendra të Kosovës. Ka kurset kodimit, ka... Po, tash këto keki kemi aktive pri shtatorit dhere në qërshor, ta më të vitit gjatë një viti shkollor, ndërka gjatë verës i kemi do me thonë këtë programin veror. Që përmajnë e ti, klasat ma tipër i kemi tamë në fokus të edukimit të fushave STEAM, ku STEAM-jate e përdorëm do me thonë teknologjin që fëmijët me zhvillu kreativitetin dhe kurishtën e tyna, duke zhvillu shkatësi të reja, qoftë në fushën e programimet, të robotikës, ose edhe të tjera. Ok, mirë shumë pra, krejt mundin i me gjithë në rjetët sociale të bone vetë, shumë thjeshtë. E shkru një bone vetë, ju delë qyteti juj, të më thonë këjtë këto qendrat e bone vetit, edhe isheni këjtë kampet që janë, edhe mgutën i në vërtetë se mbushën vendet, apo jënë të kufizume. Definitivisht po, ta shë kemi vrejta atë interesime në matë masë, si do mësë kërë fëmitë në qupi shkollave, edhe ta shë përmundohen këse ku me gjithë alternativa, mirë po po, me qenë se vendet janë të limituma, atër sa ma mirë që bëtë rezervime, aq ma mirë. Okay. Dea, falënderit shumë. Falënderit shumë juve.